prej shekujsh. Tek shoqëria shqiptare qëndron një organizim përmes së cilës uruajtën traditat e tashmëria e pasur kulturore. Ky angazhim i gjen rënjët e tij në traditat fisnore që kanë përshkruar breza. Këto fise kanë shërbyer ndër të tjera edhe si depo zakonesh të lashta dhe histori të përbashkëta. Kanë shërbyer edhe si roje e identitetit kulturor, duke mishruar një angazhim kolektiv për të ruajtur thelbin e tashmërisë së tyre nga rrjedhat e kohës. Fiset e janë grupe shoqërore ose komunitete të lidhura tradicionalisht nga priardhja, kultura, gjuha, zakonet dhe territori përbashkët. Ata shpesh ka një ndjenjë të fortë identiteti dhe përkatësie duke ndarë një histori kolektive që i dallon nga grupet e tjera. Koncepti i fiseve ose strukturave shoqërore të ngjashme me fiset ka një prani të thellë historike në rajonin e Shqipërisë së sotme, që daton mijëra vjet më parë. Fiset më të hershme të njohura në territorin që përfshin Shqipërinë e sotme ishin ilirët. Ilirët nuk ishin një etnitet i unifikuar, por një koleksion fisesh ose grupim mesh të ndryshme fisnore me identitete, gjuhë dhe territore të ndryshme. Këto fise kanë ekzistuar përpara të dhënave të shkruara, kështu që datat specifike për shfaqjen e tyre janë sfiduese për të përcaktuar sakt. Formimi dhe evoluimi fiseve në Shqipëri vazhdojnë në periudha të ndryshme historike, të ndikuara edhe nga ndryshimet shoqërore, politike dhe kulturore. Me këtë temë, me temën e fiseve dhe bajraqeve, janë marrë shumë studiues, edhe të shqiptarë dhe të huaj. Një studim vërtet serios dhe të duke dalë edhe në terren, e ka bon profesor Kare Manulqini. Dhe man, punimin ma serios në këtë fush, në këtë lami, e ka bon profesor Kare Manulqini. Tani, fise, kjo është një emër që nuk është shpik, sot është, të është 2000 vjetë, dhe për të lezojmë historin e Perandorisë Osmane, për shembull, gjejmë që në shekullin e 7 kishte fise në Arabi, që udhëheqeshin nga një njeri që ishte i gjaku tyre dhe ishin gjithë një gjaku, edhe kishin rregullat e tyre kur luftonin, që mos me i prish puset e ujit sepse puset ishin gjitha dhe mos me i prish palmat njëri tjetër sepse palmat janë mbështetje ekologjike, pra para 1500 vjeç ekziston të kjo logika dhe kjo ide. Në Shqipëri, organizimi i fiseve vjen si munges e shtetit. Në ato vende ku ka pas shtet dhe qeveri, ku ka pas sunimtar, sunimtarët kanë vu rregullat dhe ligjet e veta të shtetit dhe pricat e fiseve nuk ju ka ecë fjala, nuk janë dëgjuar. Nërsa, në disa vende, ato që quen tribu, në dokumentat italiane janë me, mund t'jen mbi 100.000 dokumenta që janë për Balkanin, për Shqipërinë dhe për vendet rreth qarkut për Ilirikun. Dhe ata e trajtojnë si tribu, pra fise tribale. Do të thotë, fisi ka kuptim të njerëzve që janë të një gjaku rrjedhin nga një njeri i cili ka jetuar shumë kohë më parë. Këta formojnë një fis. Dhe duhet përveç gjakut, duhet jetë edhe territori, sepse mund të kenë nga një i parë, mund të shtohen shumë, por nuk jetojnë në një vend dhe nuk arrinë të kryojnë fis. Për mu kryua fis, duhet me jetuar një vend pasarësit. Dhe ata si regull i bindën vetëm njeriu të par lindur, quhet ajo, i par lindur, ai që ka lindur i pari, në vazhdimësi, më i pari, e deri në ditën e sotshme, ai që është vllai i madh dhe djali i madh i vllaut madh. Kjo do jetë gjithmonë i pari fisit. Ai do të prij. Kjo është. Një praktikë zakonore e rënjosur brenda shoqërive fisnore shqiptare përfshin një udhëzim të rrept që ndalon bashkimet martësore midis antarve që ndajnë të njëjtën linjë fisnore.
Ky rregull çikullor zakton kufijt brenda komunitetit, duke theksuar rëndësinë e kërkimit të partnerëve martësor jashtë rrethit të ngushtë fisnor. Fjala fis nën kupton fjalën gjak, lidhje gjaku, njerëz që kanë lidhje gjaku, dhe në fis me kanunin e lekdukagjinit dhe me drejtën zakonore shqiptare, edhe ata që se kanë zbëtuar kanunin e lekdukagjinit, ka qenë ndaluar martesa në fis sa do breza t'i kesh larg, mjafton që ta dish që e ke gjak nga linja babait dhe nuk guxoshin më martue. Kjo duhet shpjeguar për teleshikuesit se ka një prapa noi. Kjo do thot që për shamu njerëz dhe një fisi edhe në brezin e 20 kur shkoni, si që jemi për shamu fisi një ka intropoj me fisin krasniqe, kolmekshet me nikmeshak, ne nuk martuemi asot mas 20 brezash, në linjen e babës. Nërso, në linjen e nanës, që gjaku është mëj konfirmuar, lejohet martesa. Që do të thot kjo? Do të thot që një burr nga fisi nikaj, që jam unë fisi nikaj, nikaj mërtur, nuk mund të amarin vajzën time, po merë vajzën e motrës time. Pra, motra ime mund të martuat një fis tjetër në shalë, ose në shosh, ose në faqën puk, ose në berish, dhe vajzën e motrës time e merë, nërso vajzën time nuk e merë. Pra, marin mbesat, po nuk marin bijat. Kjo ka një domethënie kjo punë. Dhe kjo është bën për të ruajtur kompaktësinë, për të qëndruar si njësi, për mos me përzi fisin. Ky rregull është mu, sepse këtë rregull e ka kundërshtuar edhe shteti, edhe kisha, edhe xhallart, edhe priftrit, edhe fretnit, kanë thonë që kur kalon 7 breza, mund është lirisht me morë një vajzë që ke mbi 7 breza largë, dhe ajë fratit vinte të kunurë në kishë, sepse ajo ishte, se me thonë, licenca për mu martua, nërsa nuk lejon të i pari fisit, fratit a lejon të i pari fisit nuk ta lejon të, kjo ka qenë, dhe nuk lejoj martesa më rënda fisit. Kjo gjënë ka funksionuar deri në vitin, deri në disa bajrak, deri sot, për shkak të fisin një ka mërtur, deri në vitin 2000, ka funksionuar kjo, mos më mërtur brenda fisit. Në disa bajrak të tjerë, kërë në larguën bi 15 breza, kanë fillu martesat me distyne dhe, do me thonë, nuk ka qenë një gjahë mirë, janë anathe muë. Pos fiseve, tek shqiptarët janë të njohura edhe bajraqet. Si institucion, ishte krijuar para shekullit të 18 dhe mbështeti në fillim mbi bazën e lidhjeve të gjakut duke përfshirë njerëz të një fisi. Disa studiues thonë se bajraqet janë krijuar nga perandoria osmane. Kjo nuk qëndron. Turku nuk e shtriu dot në vitin 1479, kur pushtoj Shkodrën dhe në vitin 1502 që pushtoj edhe Durrësin, 1571 që pushtoj edhe Ulqinin, nuk e shtriu dot në pushtetin e vetë në gjithë Shqipëri, sepse disa fise e kundërshtonin fort. Ata nuk bindeshin kurrësi. Ata nuk e toleronin lirin e tyre, nuk e cenonin me çfarë do lloj çmimi e ruanin lirin dhe kanë paguar çmim shumë të rëndë. Sepse janë vra, pre, kanike dhe ai pasaj siç vepron sot qeveria kur arriti dikur pas vitit 1700 arriti me vusë me thon me shtri ato vendimin e vetë me shtri pushtetin e vetë në gjithë territorin e Shqipërisë, mbi këto fise, mbi këta bajrak, i njohu bajraktarët për atë zonë si qishin, pra si qishin, i njohu, nuk është se ai krijoi bajrak, ai nuk krijoi asnjë bajrak, bajrak të ishin aty, vetë qeverisëshin, nuk i bindeshin perandorisë turke, dhe kur filluan me ju bindë, a i caktoj baraktar dhe i futin nën pushtetin e vetë duke i pagua, duke i korruptua, u jepte dy dokumenta, u jepte një dokument që je baraktar, që quaj beret, ose vendim, ose qatë duosh, ose dekret, po ata quaj beret, në atë kuën tërqisht është quaj beret, tani quaj dekret.
dhe u jepte një nishan. Nishani është një medaljon që e vendose këtu në xhaket, edhe kur shkon te diku ai qoftë në fshatin e vet, qoftë në vende tjera, dalloi që ky është baraktari sepse e ka nishanin që ishte i dallueshëm. Pra një medalje dhe një dokument. Edhe natyrisht që u jepte edhe pagesë. Edhe këta, për këto shërbime, i banin shërbime për andoris, në konin që me i paguat taksat, taksa fillimisht kanë qenë minimale sepse nuk i paguanin, dhe me dhonë edhe ushtarë, në rast luftash, duheshin me shku edhe ushtarë, muslimat kanë shku ushtarë, katolikët kanë paguë, ka, me regullë që e kanë bërë ata turqit, duhet paguanin një taks, ata që s'donin me shku ushtarë, dhe me këto taksa pasaj mërëshin njerëz nga komuniteti jo katolik që kishin dëshirë me luftua, sepse lufta ka qenë me mercenar, ka qenë me pagesa dhe ishte dy përfitime, ishte pagesa, ishte dhe plaçka, ishte dhe lavdia, a që vinte, ishte dhe rinte në kërën vendet. Dhe kështu ka funksionuar. Udhëheqja e forcave ushtarake brenda bajraqeve i takonte njërit prej krerve të fisit që quaj bajrak, po çka nën kupton ky nocion? Të gjitha fjalort, kemi fjalort e Shqipës që janë botue në Itali në vitin 1828 e ka bë luftë Luka nga Montegiove, në vitin 1828 që e ka botue në Qershor, dhe fjala bajraktare barazon me fjalën flamur. Bandiera në italisht i thotë edhe flamur në shqip, fjala baraktare, s'pi kështu e spjegonaj. Edhe Francesco, edhe fjalori 1865, si Francesco Rosit, është 950 faqe, edhe i fjallën barak edhe baraktar e spjegon flamur edhe flamurtar. Edhe në fjallorin e vitit 1875, që është 1400 faqe, edhe aty është spjeguar kështu. I mora këta tërë shemuj, sepse nuk kemi shemuj me treguar për atë periudhë, më të mirë se këta fjalor. Nërsa, mas vitit 1900, pasaj, është bajtë dhe Kongresi Manasirë, dhe në shtypë shumë libra, shumë fjalor, shumë sudime, ka fillu fjale a shkruar në gjuhë shqipe masivisht, dhe baraktarë është qëjtë flamurtarë, flamur mbajtës. Cilat janë fiset më të mëdha shqiptare të përmendura në për dokumente të arkivave përëndimore? Fiset ne i njohim në përmes dokumentave përëndimore. Kush janë përëndimi? Dubrovniku, Venediku, Venecia, Padova dhe Vatikani, edhe Napoli, edhe Aragona. Këto janë arkivat ku janë ujtë më shumë dokumenta dhe këta kanë dërguar relacionet të cilat të shkrura, të cilat janë ruajt edhe ku përmendin fjallën tribu, pra fis, se tribu, tribal dhe të thotë fis, njërës një gjaku, nërso baraktar dhe të thotë njësi ushtarake, njësi një që jetuaj në një vend që luftuaj në një flamur dhe kanë një shef tyne që i kësarë thotë shteti vinë, ata u prinë shefi me një flamur dhe luftuaj, kjo është kuptimi. Dhe ata përmendin, në ato dokumenta që kom gjetur në, përmendin Berishën, Mesie, do më kanë vitet 1600, përmendin Berishën, një fis që shumë luftarak, shumë i fort. Përmendin Gashin, Gashi ka qenë në Tropoj, kanë qenë shumë luftarak, e fisi mavë në atë kohë me 120 shpi, të ashtë i mundjen 10.000 shpi, se gjithë Kosova e mbajnë mi amërën Gashi, ko dhe mi, se ata i kanë prunë lapë, nga që ishën kundërshtari, hoqën nga Tropoja dhe i prunë lapë. Kanë qenë fisi Gashit, kanë qenë fisi Thaçit, kanë qenë fisi Kelmendit, këto janë, ka qenë Hoti, kanë qenë Gruda, këto janë fiset vjetra të cilat i gjenë dokumenta, mund të kjetë pas dhe fiset tjera, po që është problemi, du të me i gjetë në dokumenta s'kam ku i gjenë. Une jam vetë fis nga fisi Nikaj në vitin 1500 nuk ka egzistue, ashtu edhe disa fiset tjera që janë Puke, në Mirdite, në Lure, në Lume, nuk kanë Hase, nuk kanë egzistue, sepse për shembull Nikaj, da e vetë Nika ka jetuar në vitin 1550, nuk mund të bëhet fis me një shtëpi,
Nika nuk mund t'quaj fis pse ka ardhur me gruën e tij dhe me ca Adele dhe ka filluar me jetuar në event që i kishin braktisur. Fis është quajt kur janë bë shumë shtëpia, kur ka kaluar numri mbi 100. Atëherë është quajt fis. Fis. Edhe mërturi, po kështu është fis. Por edhe Nivet, Nika i mërturi, është fis. Por ky fis kanë ardhur nga Berisha dhe kanë zonë vend të largurve që i largoj turku me dhun, kanë zonë vendin e Blakës, Blakqorve. Blakqort janë rrinë në Skënderaj, një pjesë në Mitrovice, disa dhe në vendet tjera, se s'pëjtë përmendin. Dhe Blakqort ka Nik, po Alonasni dhe Nika i mërturi, para 500 vjeç është quajt Zhushi e Bjakja. Kanë qenë dy fise të tjera që kanë 100% dhe aty janë vendosur Nikaj dhe Mërturi. Pra këto fise që s'ka, pra fiset edhe krijohen. Kjo është koncepti për me thonë. Sepse aty kanë qenë dy fise të tjera. Edhe gjithën dokumenta shkruara sa të duash aty që kanë pas kishat, kanë pas shtëpiat, kanë paguar taksa, gjithën të regjistrat turke, të regjistrat veneciane. Të dhënat për fiset shqiptare mund të gjenden edhe në defteret Osman, kur janë bërë regjistrimet e popullsis. Turqit, pavarësisht rezervave që kam për dokumentat, dokumentat e taksave, regjistrat e popullsis dhe regjistrat e taksave i kanë majtë me një rregullsi spartane. Pra janë dokumentat të vleshme që duhet mire në konsiderat dhe janë duhet pranuar si të vërteta. Dhe, kur i shofte është ato regjistrat e popullsis, i kam marrë 5.000 faqe vjetë, është një zonjë nga Mitrovica që punon atje, ajo më ka në mu me gjithë. Dhe, thoshte fiset që e pranonin regullin e shtetit me paguet taksa, edhe me dhonë shtarë, dhe ishin të pajtu me shtetin, i kishte me emra, nërsa fiset që nuk prandonin, as me dhonë taksa, as me dhonë shtarë, ata thoshin ata nuk prandonin, dhe dëmonë fisi shkruaj, po emrat e personave nuk shkruoshin, më ka interesu me qëtë për fisin tem, për një kanë mërtur, për dy fiset, dhe nuk shkruoshin, dhe kjo është dokumenta. Ma vonë pasaj, regjistrën e fundit që kanë bërë turqit e kanë bërë në vitin 1910. Regjistrat janë të rujtën, ata i kanë rujtë shumë me fanatizm dhe nuk janë përkthyer. Ca janë përkthyer, ca s'janë përkthyer, po punojnë studios të vëmendshëm, po punojnë, por është një punë jo organizuar, po bëhet është një punë spontane. Dikush bën një gjë, dikush bën një tjetër dhe nuk është një punë e organizuar nga institucionet me marr ato që gjenden në vimësi, me caktuar njerëz, me i pagu, me kryer institucione, me punuar në bashkëpunim me njëri tjetrin, me mbuluar dhe gabimet e njerëzit të tjetër. Dhe kjo punë nuk po bëhet, nuk është gjë e mirë. Shtetet edhe në Shqipëri edhe në Kosovë duhet të marrin ato dokumenta ati publikojnë, sepse janë shumë transishme për historinë tonë. Të gjitha fiset kishin regullat e tyre përkatëse, që i shkruanin dhe quhej kanon. Këto regula ishin ligje për atë fis, me anë të cilave funksiononin dhe zgjidhnin problemet e çështjeve të rëndësishme brenda fisit. Kishin vetë forcën e armatosur, vendosnin që ai që shkel tani këtë ligj, do ketë këto masa, caktoshin, për shembull, nga gjoba, ndreka e ndarë ka detyroshe për shumë me prej një kohë dhe mjë këthy mish gjithë atyre, buke mish edhe raki, deri të pushkatimi kolektiv, pra një që e shkelte shumë rëndë regullat e fisit, caktohi që kush vepron, kush bën këtë shkelje, do dënohet me vdekje. Dhe vdekja bëjë pushkatimi kolektiv, e lidhin e vinin mes dhe e gjurin gjithë rrët e qarkë dhe shkon të gjak hupun, se e kishin vrat gjithë, së mund të mere gjaku nga gjithë. Kjo ka qenë. Dhe kur një njeri kanuni i njohur ka 1163 nene, njeri nga kanunet që ka kodifikuar Shtjefën Gjeçovi, se ka shumë kanune, ta një janë mbi 15, të publikuar dhe të botuar, që mund të blesh njerësht në për biblioteka, kanunet nëshme. Dhe në 1163 nene, aji ka vetëm dy nene që lejohet dënimi, do më thonë,
zbatohet dënimi me vdekje brenda fisit. Këto dy dënime ishte, kush vret do të vritet. Pra, tje vrave njëri do vritesh në qovë se familia të vrajt nuk të falë. Se mund të vritesh edhe pa dashur, për shemu. Pra, kush vret do vritej. Dhe atë dit, që kërën të vrasin, nuk e merte hakun familia, po e merte fisi, konsideroj si shkelje ligjit e fisit, si me thonë e shtetit, se fisi ishte shteti, pra të zoni ishte shteti. Dhe atë dit, vind të fisi, grumulloshin gjithë, kush ishte gjithë në armë, dhe nishtin vrasin dhe e vrisnin. Dhe familia të vrarit nuk ishte drejt pasaj me vrakon, se e vrau fisi. Nëse mërënda 24 orëve, a i fshihej ose ikte dhe përdojë në i mënyrë që nuk e vrisnin dot, të nesër me nëcaktoj, pasaj ditën e nesër me nëcaktoj, pala e dëmtur, ati që ju kishe vra njëri u ti, kishte licensën nga fisi, me vra njëri unë, ato që e ka vra, edhe mësë me thonë kush janë, me marë hakun, po jo hakun për hakmarje, po zbatim ligji, ishte shkelje ligjore, jo në zbatim të një mlefi personal, po në zbatim të një vendimi. Dhe këta ka spjeguar shumë mirë tek hyrja e kanunit, e ka spjeguar që është firsa, e ka spjeguar në hëllësi, në mënyrë shumë shkencore dhe shumë mirë, pavarësisht se studiosit asë nuk e lexojnë, asë nuk e morën në konsiderat atë që ka thonë ai. Çka thot kanuni për çështjen pronësore të femrave dhe deri kur janë zbatuar këto rregulla? Thonë kanuni e ka në përkom femër, nuk është e vërtet, e ka barazua shumë, dhe vërtet femëna s'kishtë drejt prona, po ajo ka qenë se femëna s'kishtë pëse t'ketë prënë të prindë, sepse i kishtë të burri, pra ajo ishte, s'ishte pronare të prindë, po ishte pronare të burri, dhe unë kam dhe motra, unë nësë mund bëjë dhe motra të dhe gruën pronare në atë copë tokë që kam, motra të kanë pronën të burrat e vetë, gruja ime nuk ka prona të babaj vete, ka të kune. Kështu ka zhida dhe në atë kohë, të kanë funksionuar deri në vitin 1912. Turku nuk ka nërhynë të, i pare që ja u ka cenua kanun në malsorve, kanë qenë Austriakt. Austriakt ishin perandori, Austro-Hungaria. Dhe ata nga vitin 1536, ka pas një mbrojtje kult protektorat është quajt kultus protektorus, kur do të thonë një mbrojtje e katolikëve që jetonin në perandorinë osmane. Fillimisht e kishte François i parë, kishte Franca. Më vonë këtë punë nga vitin 1600 e mori Austro-Hungaria. Dhe Austro-Hungaria kishte ligjet mira, kishte shtetë, dhe zbatoheshin ligjet si që zbatohen sot edhe para 200 vjeç. Pra, njeri unë qofë se ja vriste dikush një pjesar të familjes, s'kishte nevoj me evra familja, se ndë ishte e vriste shteti. Dhe kur erdhen të ata, masi i ku pështuo si Turk që ja u njofti ligjet e zakonit malësorve, ata nërhyn me herë, thanë, s'ka gjakmarje. Ndeshtën me vu shtetin sin Austro-Hungari, po ne ishim njerëz të egër, kishim jetu me atë metodë 500 vjetë, dhe ishte shumë e vështirë me nërshua. Me gjitha të, ka regullat e fiseve që janë zbatuar për shumë shekuj në të njëjtën mënyrë deri në fund të shekullit 20. Nuk mund të quen njerëzit si tegër, si që etiketojnë në për televizionin, në për punime shkencore që bëjnë që kanë qenë njerëz tegër. Jo, nuk është e vërtet që kanë qenë njerëz tegër, por të lexosh studimet, sepse nuk i kanë publikuar në... Unë e këm pa në arkiva pa fund studime, shumë studime që kanë qua kryesisht kleriket edhe këta të konsulatat, konsuit. Kanë qua shumë informacione, është depozitu, se ne me ato letra punoj, se s'ka, gazeta s'ka pas, televizionin s'ka pas, libra s'jën shtyp, me ato merrem, se s'kemi qa merrem, dhe ata thonë, kur i lexon ato, e kupton që njerëzit kanë pas logikë edhe para 500 vjeç. Unë e kam gjetë një shkrim të gjatë, 510 faqe, në një qytet vogël italis, në një qytet me 20.000 banorë, në bibliotekën e shtetit, jo në arkiv, asë në Vatikan, asë në arkivat e mdoj, asë në arkivin, se edhe qyteti ka arkiv, po në bibliotekë, 510 faqe, edhe ajo shkru për 18 vjetë.
Edhe ai flet për fiset, flet për gashen, për krasnishen, për barakt e tjerë, për hasen, për lumen, flet. Edhe derin dhe qanë vjen aje, edhe ka maj ditarë për 18 vjetë, edhe flet për pajtimin e gjakëve, si pajtuan ata gjakët në vitin 1623, midis gashit e krasnishes. Edhe spjegon në hëllësi, me 6 faqe, thot, mere, thot, libri madh ata i thoshin Biblis, ata i qurin gjanë më të shajtë në këtë botë, edhe vendosin një 4 kamsh aty e bënin me dru, e vendosin ata dhe duesh me kalu poshtë librit madh, me bon be, pasaj me bon be në kryet fëmijëve, me vun dorën në bihur fëmijës, edhe me bon be për famuj që nuk do vras, edhe pasaj, mbas pajtimit, bëhëshin edhe kumbar, ai pala që kishte me marë gjak, i thoshte, bënë të ashku, do më thonë, ai që duesh me pagu gjakun, thoshte, hajde të ashun që ta këmë vra njerën, e u pajtuam, qëtë edhe këtë famull, ti, ma qëtë këtë mi që është famullu pasaj që ujë si pjesë e shpijës tome, pra tani edhe shpija ime që kom qenë hasmi jotë, tani është edhe shpija jotë, se ti qëtë famullu. Dhe këto kom qenë shku me natyrë, edhe e kom publikuar vjetë. Edhe me këtë regull, unë e kom punu nga vidi 1991, e deri tani kom punu me pajtimin e gjakëve në Shqipëri dhe në Kosovë, kom qenë me grupin e pajtimit dhe jam akoma. Dhe ky regull që është zbëtuar para 400 vjeç, është zbatuar deri në vitin 2000, e njojta, original sigurata, po më varësirë se këta se kishin letëzuata, tani e kom publikuar. Për regullat e fiseve shqiptare shkruhet edhe në veprën me 25 vëllime Akta Albania Veneta. Kam gjetë një dokument tjetër që supervizori i Albanias Veneta. Albania Veneta është quajtur Shqipëria që sunohej nga Venediku. Albania Veneta ka qenë, do me dhe nështë përfshi Durrës, një farkoje, Kruje, Lezhë, Mirdite, deri, do me thonë, krejtë Shqipëria Veriut, edhe është quajtur Albania Veneta. Ai supervizori që ishte, si me thonë, i ngarkuari për me qeverisë Shqipërinë Venedike, kishte quajtur një relacion 10 faqe shtetit Venedikut, do me thonë që shteti i vetë në Venecia, që Venecia në atë kohë ishte një lloj perandorie. Dhe thotë që shqiptarët, thotë albanezi, nuk e zbatojnë ligjin e shtetit, sa ta kishin shtet dhe nuk e zgjidhin me fise, e zgjidhin me shtet. Thotë nuk e zbatojnë ligjin e shtetit, thotë po kanë një ligj të tyre, thotë kanë një kanon të tyre dhe spjegon ai bën vetë fare, spjegon shumë mirë dhe çoni e kam gjetur ato po publikoj tash po se i kam gjetur një 5-6 kanunet pa publikuar apo i publikoj. Interesante janë, po të gjitha, domethënë, këto ligje nuk janë as diskriminuese, as ekstreme, po janë të vendosur në mënyrë logjike, jo nga një njeri, jo nga një sundimtar, jo nga një tiran, po me votë plebishitare, me burë për shtëpi, me pjesëmarrjen e gjithë anëtarëve të fisit nga një pjesëtar familje. Pra ato ligje për kohën kur kanë vepruar kanë qenë të drejta dhe demokratike, tani kanë ndryshuar gjërat. Ligjet e rregullat e kanunit sot shpesh gjykohen si të dëmshme dhe jo të mira në shumë aspekte. Këtë punë, bane mirë që ma bane këtë pyetje, këtë punë unë e kam mësuar nga Gjergj Fishta. Thotë ligjet, thotë nuk duhet merren modelet nga jashtë për me bane ligje, si që i marim ne për shumë ligjet e Komitetit Europian. Edhe shkruan shprehje është ai libër, thotë ligjet e preme për hinglizë, që do të thotë me gjuhën e sotshme ligje që janë zbatueshme në Angli, nuk vlejnë thoshte për kanibal të Afrikës e për ekstremistat Ballkanit. Pra, Anglia që ishte shumë e qytetruar me mbretëri, me pare, me anije, me zhvillim industrial, me fabrika, nuk mund zbatoheshin në Afrikë që njerëzit hanin mish njeriu. Nuk mund, ose në Ballkan ku do më thonë njerëzit jetonin si para 500 vjeç. Dhe kjo ka kuptimin, që ligjet duhet zbatuar në përputhje me mendësinë e njerëzve. Dhe ato ligje kanë qenë shumë parimore. Për shembull, po të tregoj një ligj. Një,
Ata kanë pasë në kanun ligjin që kur mlidheshin burrat, me drejtuam ledhen një njeri. Dhe ja u jep të fjallin me radhë, mos me folë kush pa leje. Kur fliste kush pa leje, kur fliste personi, duhesh marrë vesh edhe nuk duhe nërprej fjalla. Qofse ti ja nërprej se fjallin kishe gjobë. Duhesh marrë vesh me vëmendje, pastaj, basit kishin folur gjithë, bashin konkluzionet dhe votohet cili mendim do të mbi sunoj, mbi jetoj, po duke e respektu fjallin dhe mendimit e cilit do. Pra, kanë qenë regulat mira, unë spjegova një, po kanë qenë shumë, ka qenë respektimi i dignitetit të personit, ka qenë absolut. Pra, ti mund t'ishe shumë i fort, edhe shumë trim, dhe unë e s'kisha drejt me të kërsnuat ju me gur, me kap gurin ty, sepse përkapje, edhe patra gur, vetëm përkapje një gurit, ose edhe mos me kap fare gurin, vetëm me shikua me kap gurin, kisha një gjobë. Pra ka qenë regullë, dignitetin e njeriut me ruajt. Sot digniteti njeriut poshtrohet, gjitha media shkruajnë për gjëna private, kështu bani kjo, kështu bani ajo. Do me thonë, pa e pyjtë, a janë dakord me publiku në televizor, ajo dalin televizor e japin 500 herë njëjtën ashtu. Kjo është me cenu tjetërit, në erin, dignitetin, privatsin. Dhe ata ligje kanë qenë, pra rujtja e dignitetit personit ka qenë nivelin më të lartë në kanon. Sot, ndërsa ndikimi i strukturave tradicionale fisnore është zvogluar ndjeshëm, mbetjet e identitetit dhe përkatësive fisnore mund të vrejen ende në disa praktika kulturore dhe lidhje familjare. Megjithatë, shoqëria moderne shqiptare sot është organizuar kryesisht me vija kombëtare, politike dhe gjeografike.